Meral. Po? Ti e ndo që e ke ndjekur më sakt reagimin e Ilir Mendës në këto ditë, ka një lloj reagimi të çuditshëm të çeku i libruar. Edhe sulmi që bën për herë të dytë amerikanëve mbas për herë të fundit e bëri në parazgjedhjeve që thoshte unë do shkoj në malin me gropa, me juani aty me raketa. E më thet thash, ndërsa sulmi dytë ose vala, më mirë se nuk është një sulm, është mbas 2 vjetësh. E ke ndjekur këtë sjellje ti apo s'të ka interesuar? Kam parë fragmente, po e di si është problemi. Sjellja e tij është shumë e përafërt me sjelljen e Berishës para kur u fut në hetim. Kështu që shoh të njëjtin retorik të përdorur, ajo lloj nuk e di si ta përshkruaj tamam si moment, pa ajo që kur e shef që ndoshta dhe laku po të ngushtohet pak edhe situata del po të del jashtë kontrollit, edhe kam ndjekur të njëjtën dëgjoj kur ai tha që spaku, unë po hetoj spaku, diçka e tillë. Në, nuk ishte shumë gabim aty se dhe spaku ka ato problemet e veta, po mendoj është thjesht po kap çalloj diskurs politike të ketë në duar, siç është kjo që çaj Amerikën të bëj këtë të fajsoj të tjerët për situata aty që arriti pikë. Domethënë, ai ishte thjesht ishte një listë të politikanëve që po priteshin të hetoheshin, ai aty thjesht i erdhi rradha. Kështu që e shoh si një person që e ka pak lakun fytë dhe nuk A di sa më bën përshtypje mua, më bën përshtypje që të gjithë këta bëjnë le të themi shurdh me mezin, sikur nuk e dinë që gjithë ky sulm vjen nga amerikanët. Po dhe, problemi është siç e dinë që vjen nga amerikanët, dinë dhe faktin që dorë që arritën veprime politike se s'po merrem me korrupsionin se nuk futem këtë pjesë, por dhe shumë veprime politike që ata kanë bërë ka pas dorë Amerika që është lejuar, është toleruar, kështu që ai bën shumë mirë që i përmend. Se ai e di qartë, ai është më i qartë në lojat ose prapa skenat politike se ne se të gjithë, kështu që kur i përmend nuk besoj i përmend kot. Marildo, e bërë ti edhe Berisha për shumë dhe shumë i kujdesëm, këtë përmënda Amerikanë të fare, ata ja bënë në ndyrë, ata gjetën stilin që tale në 4-8 mos bëjt do të aspazar, e shpallën në ngrata, për nuk i përmënda Amerikanët. Kjo vjen edhe nga eksperiencë, se të dy kanë eksperiencët ndryshme, dhe Berisha ka eksperiencë në vetë, dhe Ilir Meta ka eksperiencë në vetë. Ilir Meta është një skile, do më në atë që ka rritë Ilir Meta, së mund të arritë do të asnjë, dhe se ka rritë asnjë në Europë, do më me një OJF, si ajo partia Liris, më këtë të të morsh, dhe unë sa deputet, bosh gati forse dytë, do më këtë mund të bëj vetëm Ilir Meta. Qëfar mund të shofësh një formë tjetër, është që Ilir Meta thotë, okej, po i bëj 5-6 vjetë ose 7 vjetë burga, ku di unë se qarë. Edhe me që jam anti-amerikani par, nëse kjo forcë bje, do më bje Amerika, jam unë ai që do më pështesni për të ardhë prap në qeveri, pra mund tjetë një goditje dhe e largë. E ti, sepse kemi të bëjmë me një kafsh politike. O shë, këtë do konkuroj zhgabonjën, do shkoj 200 vjeqën? Po, të shti, vajtë se si ka planet a i dhe se si gjërët për zhjëllon shumë të shpejta në gjithë botën, por që qëfar nga intervista që unë pash, nga jo klipet që unë pash ose nga gjua që ka i përdori, është kjo, unë jam në burg tani dhe kam është mlefi që kam dhe gjithë, sepse nuk kam mundësi lirimi. Pra, një person që e ka një farë shprese, që dali pa fajshëm, të regohet më elekuent, të regohet mundohet që mos të godasi, më këptohet mundohet të tërheqi fije këtu aty. Kurse një person që e di që urë dhe ka arë nga diku që a i do dënohet të hudhë për pjetë për plasë për tokë, atëhere është a i shpërthimi emocional që shikojmë. Por në shpërthimin e ti emocional, ka hudhë dhe i zarë, ose si më të unë të një, po,
le të themi një zarë, dhe ka, ka majtë një asë dhe ka thonë që okej, okay, unë jam, po të shikosh, unë jam anti-amerikani parë politikë që dalë, sepse a i di fare mirë që Spaku në zgjodhi Amerika, dhe Dumanin vetë zgjodhi Amerika, pra ishte kandidatura Dumanit bashkë me tjetër, në atë kohë folë që Edi Rama para pëlqente, në më të qëmë këshu atë tjetër, nuk e di se kush ishte, se mbaj më ndajme në tani, kur po zgjedhja. Pra dije që Dumanit pak të nuk ishte zgjedhja Edi Ramës, të e thanë gjithë. Jo. Dhe Amerika zgjodhi Dumanin. Pra... Madje mori pjesë vetë jurikim aty në... Pra, përplasja, pra, goditja ndaj Dumanit, ai nuk... Pse më thëmë në emocione siva, e goditi direkt në Amerikën, ose e goditi pa emocion fare, në kuptimin që ju bëri thirrje pa. Fuqive tjera, që në qofë se unë vim për shtetë, unë jam e ju, jam... Ruzë dhe kinezë? Jam, po, kujdo, nuk e di, anë jam anti-amerikani parë. Prusit më parë, si që ka që ndikur e të leku, i afrohet prusit më parë. Bravo. Kështu që unë kështu e shikoj. Përveç të kuptohemi, mund tjetë dhe jo stabilizim mendor, sepse ajo përshumë hypja aty në trat të ekuilibrit, 75 vjeç edhe recito si, si ato të kopshit atë e... Se... Biport, hypja në biport. Po, hypja në biport, am këto, nuk është problem vetëm ke hypja në biport, sa i ky thosht e ky me kamera, mos syp se do bisho i lira, i thosht e jo se jam shumë... E, e myllje dhe këtë haltë modhë, më këtë sepse është turpje që këtu, që digjo, ti do rish me kamera këtu, se unë do vi nga mbra paksaj, dhe mbaje këtu, se do hypi kështyla, do më që këtu është skandal komplet. Shiko, dit... Por nuk e mbyll këtu, hypi kështyla, dhe i vetë të durët që, e ma me në kohë për që në atoshin e gjatë gjenë, verë në bërë, eh, identik. Do më thëmë, është një, një shfaqe, jo, ka, një shfaqe ka, të është më tushme se imja që flas me veta. Menoj unë. Ka, ka të dhëna që udhëheqësit në përgjithësi marrin leksione, interpretimi nga aktor profesionist, sepse është, është artë më vete, kjo të dish të shprehesh në publik, të mbash ritmin e caktuar. Ndoshta... Ai tipi që imitove ti, a i pa dyshim që ka intonacionin e dur, që pa, pa, pa preshton fjallën. Ke pa dhe që se nuk, nuk dilte miza, se zlivis dhe më miza. Ka kadencën. Jo, po, u punote një ekipi gjithë, me fonime. Pra ndaj them, ishte pikrish mënyra interpretimit fjallës, që edhe miza thosë e pritë pushemi qikë se... Pa. Po në gjehali. Êshtë duke folë kjo. Dhe... Ndoshta ky do mbrohet me këtë. Ilir Meta do mbrohet me këtë. Thosë po të kisha lek, a do diçam kështu si budall? Do do mësha këshilltar, do mësha kështu, kështu që mund jetë edhe. Po pra, aty ajo po themun që rrezik avokati do thotë dhe këtë, po të kishte lek, do dilte kështu bi? Del robi kështu. Po s'del, s'del, kështu që as kena lek. Është është habitshme. Një, një, një person që erdhi në takoj sot, thaj gjo, thaj, e, mes tjerë të më që, të kupta më mik, e, që u takun për herë parë, dhe më tha që një gjo, thaj, te kemi pas president, thaj, kemi pas kryeminist, kemi pas kështu, kemi pas kështu tërë, ato që thej ti, është të mesh, më thaj, ta shofës tjetërin kështu. Pra, ma ishtë kuptonin, ka një profesion komplet larg nga gazdaria, larg nga politika, dhe këto ishin fjalët e para që tha. Domthonjë që shiko, nuk, nuk mendoj që se është ajo shpreha që politikanët janë pasqyra mesatare e popullit. Përveç diktaturave ku o mund të jetë shumë lart o mund të jetë shumë poshtë sepse e atill është nuk ke mundësi zgjedhje, tipi që bëhet diktator e ndërton mbet karrierën. Por në përgjithësi kur jemi votime është mesatarja e një popull. Po nuk mendoj që mesatarja e popullit shqiptar është Ilir Meta, sepse them që 99% e shqiptarëve nuk do hypshin maj hekrave të lushin durët, si që lodhe e. Bile them, 99.99%. Është, është kjo është mos e vërtet, dhe unë jam paktën, ashtu si e shikojën është që as Aliu, as Ilir Meta, as që kanë qenë këto figurat, as Fatos Nano,
dhe këto nuk kanë qenë politikanët që ka zgjedh Shqipëria në atë kohë. Mas 90-s çdo një nga këto e kanë zgjedh tjerët për ne. Dhe kanë thonë do votoni mes ty në treve ose çfarë them unë. Si dhe Edi Rama nga ana vet, nuk është ai që ka dalë nga gjiri i popullit, pra po të paktën shqyqyr na qelloi çik, na qelloi qytetar në kuptimin ose na qelloi pak artist. Dhe me që ndalova ke Edi Rama, do t'i përgjigjem pak edhe disa njerëzve që thonë aty pse nuk flisni për korrupsionin e Edi Ramës, pse nuk flisni për korrupsionin e Lalierit e njëri tjetrit. Më kuptove? Pra jeni pak a shumë të njëanshëm.